Të ndërruar shikues, jemi rikthyer në studio dhe vazhdojmë më tutje me rjedhën e emisionit dhe në vijim radhën e kanë personalitetet e ditës së sotme. Sot do të flasim për një temë tjetër e cila gjithashtu është aktualitet. Ju e dini që në shoqërinë tonë ka bërë shumë bujë kohën e fundit filmi Falli, i cili film më herët, do të thënë, edhe në Shqipëri ka qenë shumë i njohur dhe njëkohësisht tani edhe në Maqedoni. Pikrisht është sonte në Tetov, në qendrën për kulturë në Tetov, që do të shfaqet pra pikërisht filmi Falli, dhe ne kemi nderin dhe privilegjin që vetë aktorët nga Shqipëria të këtij filmi t'i kemi edhe në studion ton. Atëherë po prezantoj me radhë Arbër Xhamali. Përshëndetje, mirë se erdhat. Përshëndetje, mirë se u gjetëm. Vazhdojmë me Selma Bakalli. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se u gjetëm. Aktoren tani më të njohur për të gjithë ne, Mariana Kondi. Përshëndetje, mirë se na erdhat. Mirë se u gjetëm. Dhe njëkohësisht regjisorin dhe aktorin e këtij filmi, Marius Dervishi. Përshëndetje, mirë se erdhat. Mirë se u gjetëm. Shumë faleminderit që na keni nderuar. Unë të dëshiroja të filloja me juve, Marius, do me thënë jeni skenarist, regjisor dhe aktor i këti filmi. Si keni arritur që të i menagjoni të tri këto pjesë në këtë film? Role? Spari njërë desha të specifikoj, diçka ne kemi ardhë nga Tirana, sepse edhe kemi sjellë film për shqiptarët që janë në Tetovë. Dhe me kënaqësi më të madhe, duke pa interesin e jashtëzakonshëm që kanë dhe suportin që ofrojnë, në frymën patriotike që japin, vendosëm që këtë film ta sjellim edhe pranë qyteteve ku ka shqiptar. Pastaj për pjesën e filmit, normalisht është çike vështirë që ti menaxhosh të dyja, po që me miq të mirë afër, me njerëz profesionist, ja del mban. Dhe jeni deri më tani jeni kënaqur domethënë me shfaqjen e këtij filmi? Jo i kënaqur, por le të themi i surprizuar nga feedback-u që është marrë në të film, qoftë nga statistikat e shifrat e shitjes, qoftë nga përshtypjet e njerëzve që kanë parë të film. Normalisht dihesh e produkti që do dilte një produkt i jashtëzakonshëm me kuptimin e fjalës, një komedi e pastër, gjithëpërfshirëse që mund shikohet nga çdo grup moshe, por që do leja aq shumë bresa tek shikuesit nuk e prisni, me thënë drejtë. Ishte për te prismërive tona, e kjo fal Zotit dhe fal punës të gjithëve neve nga të projekt. Mariana, sa jeni kënaqur ju nga ai feedbacku që e keni marrë, me qenë se keni bërë shumë punë, me shumë përkushtim, por sa jeni kënaqur nga ajo që keni marrë si le të themi kushtimisht kundër përgjigje nga ana e shoqërisë dhe publikut që e ka ndjekur? Nuk kam një si matëse kjo lloj kënaqësie, ajo është shumë e brëndshme. Duke e vendosur në drejtimin e familjes, të fëmisë, të shoqërisë, të punës, se ne vazhdojmë punrat. Duke qenë shumë në formë, shumë happy, shumë të gëzuar për këtë gjë, kjo është ajo që ne kur jemi të gëzuar bëjmë diçka shumë më të mirë. Jo se kemi bërë përpara, por e bëjmë akoma dhe më mirë. Dihet që aktori është si puna e një fëmije të vogël që një fjalë të vogël ti thuash ne gëzohemi. Jo më ke ky film ku prej 2 muajsh afërsisht biletat janë dhe vazhdojnë akoma, shiten në Tiranë. Tek filmi Falli, do ishim shumë të lumtur që të shiteshin biletat edhe këtu, që të vinë të shikojnë, ta shikojnë si film publiku, kam bile që do të gjenë veten, disa veta, do shta dhe të tjerët në format të ndryshme, do të gjenë veten, sepse kjo filmi është Falli, dhe më është njëra që është tim Fall, dhe se si vinë të njërë, se si besojnë në këtë gjë kaq fort të shumtuar. Por sigurisht është e ngritur në humor, në grotesk. Kështu që përndaj duhet që të vini, që të qeshni, që t'i haroni disa gjëra, të gjëra që njerë ju i ka të përdiqme, atë rutinën e përdiqme të vinë të shiojnë filmin Falli. Sigurisht, sot në qendrën për kulturë. Selma, është, le të themi, hera e parë që je paraqitur në një film, apo edhe më herët ke luajtur në filma? Atëherë, karrierën time kam filluar me teatr, faktikisht, sepse vazhdoj shkollën e aktrimit, dhe në shkollë në mësojnë më shumë pjesën e dashurisë për teatrin. Por doja të thoja diçka që si ato emocionet e herës parë të premierës dhe ajo nata ishte aq magjike dhe momenti që u dha filmi, më pas ato komplimente dhe ato ishin, do me thënë, pak rastueshme.
një përvojë unike, besoj veçantë në këtë film, apo jo? Po, tjetër, ka qenë shumë. Filmi ashtu ka faktikisht, dhe më thonë, në çdo film që bëhet, faktikisht kjo është filmi tretë që unë bëj, dhe kam vënë re, kam pas emocionet e njëjta si tek filmi i parë, si tek filmi i tretë. Kupton, çdo film që ti sjell për shikuesit dhe çdo premierë që bëhet, ti vjen me energji pozitive, le të themi, por dhe me emocionet përkatëse që e karakterizojnë të premierën, shfaqjen e filmit. Por sa je kënaqur nga puna e aktorëve në këtë film gjatë provave, ushtrimeve që keni bërë më herët, e kanë gjetur veten sa më pak aktorët në këtë film apo jo? Shiko, një film nuk mund të quhet i suksesshëm nëse nuk ka punën, le të themi, e maksimale nga çdo pjesëtar i grupit apo aktorëve apo edhe qoftë edhe anës teknike, pse jo. Normalisht unë me aktorët, patjetër që Mariana Kondi është ikonë e kinematografisë, dhe është shumë kollaj dhe shumë e frytshme bashkëpunimin atë. Pastaj janë edhe aktorë të tjerë që qofshin profesionistë apo jo, thjesht ne kemi gjetur atë kimin e grupit me njëri tjetrin. Edhe ishte edhe Behar Mera, Margen Çaushi, Arber Xhamali, që në profesion është në karrierë është bodybuilder, por ama tek pjesa e aktrimit le të themi jep më të mirën e vet dhe ka dhënë goxha impakt tek ndjekësit dhe ka është pëlqyer goxha personazhi i tij, e kupton? Po ashtu tjerë me radhë, më thonë që kanë qenë pjesë e këti kasti. Në fakt, unë këtu e kisha pyetjen e radhës për Arbrin, se cili është profesioni juaj, në fakt. Profesioni im është bodybuilder. Dhe atër që ne në film? Se kam pas gjithë më pasiente me thënë filmat, dhe gjithë është Mariusi me dha mundësin që më të marrë pjesë në film. Dhe cili është ai, le të themi, roli juaj në këtë film? Në këtë film, në fakt, unë kam një rol, ne e thëna gagash, nuk e di si përdoret në gjuhën e ju i këto që mund të themi, që merret goja. Gjithmonë kam pas pjesën e komedisë. Po. Ajo që më së tepërmi dhe më thanë publiku me zi pritë që të delë në skenë që të qeshin. Këta e kam lexuar paka shumë edhe në përjetet sociale, që publiku dhe më thanë gjatë kohës kur e ka ndjekur këtë film shumë ka qeshur. Po, dhe me zi pritë sni që Arbrit në zirë të fjallën nga goja, që në baron të fjallia. Që vazhdoj të fjalla edhe nuk vendishin që a fjallet të dilë. Po ka pas skena shumë bukura. Faktikisht, unë lexova një koment që thoshte që çmimi u duket i lartë, faktikisht arti nuk paguhet dhe puna e artistit dhe gjithashtu dhe gjithë njerëzve që bëjnë një film ose një vepër artistike nuk paguhet. Dhe po shikoja këtë koment që çmimi ishte i lartë dhe i thash, ju përgjigja, i thash, a nuk është më mirë të harxosh 2 orë të kohës tënde dhe një 7.000 lekësh ose një 5.000 lekësh për energji pozitive dhe qeshura pa fund, apo për një kafe që nuk të ngre moralin. Kështu që i ftoj gjithë njerëzit që mos ta kalojnë atë kohën në kafe, me atë përditshmërinë, monotoninë, por të vinë dhe të qeshin pa fund për filmin fallit. Dhe dalim tek kultura e teatrit, ke kultura e filmit. Njerëzit duhet të vinë në kinema sepse është kultura e tij. Ne jemi një vend që i prodhojmë filmat, kemi artistë shumë. Pavarësisht paguemi, s'paguemi, është një gjë tjetër që duhet kemi një emision më vete. Por në drejtimin e kësaj gjë pluse dhe për fëmijë, nuk është vetëm për të rritur, por janë dhe fëmijët që duhet të vinë të shikojnë filmat apo teatrat e kukullave për fëmijët që janë akoma dhe më të vegjël. Mariana, cili është roli yt që ke në këtë film? Unë jam fallxhorja, të shih dhe ty në fall, po desha tani të lasht. Dhe je përshtatur paka shumë, je përshtatur rolit? Tash jemi munduar, pa tjetër është puna... Qështja nuk është qëka, nuk është qështja, nuk ishte fjallje duhur për të përmëndur, sepse Mariana Kondi, dhe më thënë, jo përshtatet, për o e bën Mariana Kondi atë loj personajë dhe gjithdo personajë tjetër, të gjinisë femërore, ose besoj se bën aktore tjetër. Për të jemi koshien, ne, sepse puna e Marianus e ka të rëgu ndër vide, aftësin dhe talentin që ajo prezenton për publikun. Që në mundjerë shumë falenderuar se ka shiteje, për komplimenta që bën nuk është modesti kjo anë, po the dhe pak më përpara, legjendë. Fjalla legjendë është një gjithë shumë e madhe, dhe ne mund flasim legjende gjallë. Legjende gjallë, ti unë falenderoj shumë, po dhe është një fjallë shumë e madhe, dhe kjo të bënë që të tërpron pak të vjetë. Dhe në qikë sedrë, shë si kletë. Ka marë pjesët e filmi sedrë që kemi bërë filmi 2. Po, përndaj që... Me thonë, nuk bënë kështu është. Edhe unë, kur kemi shenë një gjatë ustimit e tjere, tjere, kemi kaluar kohë dhe i kam thonë, Mariana, kur të kam parë në për filma, thoja, o zotë, kur do dali kjo Mariana që të mbëj duke... Dhe me thonë, të mbëj për qeshë, dhe jo se janë lavë dhe ose janë
fjalë që ne ja thyme Marianës për t'i bërë qefin ose deri diku, po seriozisht, populli shqiptar dhe gjithashtu dhe këtu janë rritur duke parë filmat e Marianës. Sigurisht, sigurisht. Jo rastisht me thashë dhe në fillim të emisionit. Po Selma, roli në këtë film, cili është? Roli im në këtë film është roli një vajze materialiste, e cila bie në kundërshtim midis dy botëve, asajt ndjeshmërisë dhe asajt materiale. Dhe pastaj nuk po zbulon më shumë. Po le ta ndjekin vetë sonte filmin. Domethënë pjesë është pjesë romancës që zhvillohet në atë film. Pjesa, domethënë kemi intrigën që bëhet nga intriga dhe komedia që bëhet nga Fallxhorja, që është Mariana Kondi në personazhin e Lantës. Kemi edhe një dyshe që është Fati, personazhi kryesor dhe Anxhi, që janë ato që bien nisi një romans letemi, por nuk dihet a nis një romans apo nuk nis. Kjo ngjelet për ta parë. Le ta parë sikur. Është emocion i bukur i filmit, ka është tregon një emocion shumë bukur, se filmi pa emocion sa do të qeshësh, po spati një moment emocion nuk quhet film. Pikrisht, kështu që i ftojmë edhe shikuesit edhe publikun që ta ndjek sonte këtë film. Po nga u inspiruat për Fallin? Nga e morët atë motivimin për ta quajtur kështu edhe cili ishte ai momenti që ju menduar që ky film duhet ta ketë kështu emrin? Unë në tre filmat e mi dhe në këtë skenar që sapo kam mbyllur për filmin tjetër, gjithmonë fokusohem tek problematika aktuale sociale që ndodhin në shoqërinë tonë. Dhe i prezantoj në një funny way, në një mënyrë komedi, por që në përmjet sajt të përcjellim dhe mesajet që ne si popull nga duan ka shumë. Mendoj që kjo pjesa Fallxhorjeve, fenomeni lartë e poshtë, ishte bërë dhe është shumë pajat, sepse ka njerëz që realisht po besojnë të këto, dhe po varin ato shpresat dhe vetme të këto njerëz në fundit, që kanë dobi, nuk kanë dobi dhe nuk kanë mundësi që t'i ndryshojnë diçka në të vërtetë. Po që ti është në kuptimin e fjalës përfitues të halleve të tjera. Dhe thash, ok, ky fenomen mendoj që të trajtohet një komedi të bukur, që nëpërmjet saj, nëpërmjet qeshurave, njerëzit të kuptojnë dhe të keqen që kanë nëse shkojnë dhe praktikojnë, le të themi, beshtytni të kësaj natyre. Kjo është edhe pjesa Fallit, mbiles, ajo që më përforcoj më shumë në bindjen, ishte një zonjë që më nalon në rrugët, më komplimenton për dy filmat e me parëshëm që më kësha bërë, në atë periudhë kam qenë në proces shkrimit skenarit të Fallit, e më nalon, bën foto, dhe më tha, e du bërë e film tjetër të shi, po, thashë, më përbune një projekt, thashë titulluar Fallit, thashë, kam të trajtu pak këtë fenomen e Fallxhorjeve. O, sa mire ke bo, të keshën motra, tha, me qëra fjallat, tha, njëtë e Fallxhorjet mirë, tha, se ku nuk kemi shku dhe asë po nga bëjnë dërmon. I thash, unë njëmë diçka, di diçka, thash, që ti mund të bëjt dërmon, thash, po nuk është Fallxhorja, thash, është Zotit, thash, edhe këtë e mbyllë. E për ndaj thash, unë në fillim që të vinë, se gjithë kush do të gjej pak vetën, edhe mund t'i bëjë edhe mirë, ma dje, që mos të meret me këto puse. Të ndikoj në fakt në vetëdijsim dhe në tërgjegjësim. Por megjithatë, përveç rolit si regjisore dhe si skenarist, në këtë film rolin e aktorit, në cilin rol jeni? Tashi, unë jam një djalë nga fshati, që siguron jetesën e tij duke shitur produkte fshati në qytet. Aty ai dashurohet me një vajzë e cila është shumë jashtë standardeve që kjo ofron dhe duke u gjendi pa shpresë për të fituar zemrën e vajzës, ky djali nga fshati i quajtur Fati shkon te Fallxhorja për të bërë magji, e kupton? Duke shpresuar se kjo magji do të ndihmojë që të krijojë një marrëdhënie midis tyre dy personazheve. Kjo është, le të themi me fjalë të shkurtra, misioni që ky personazh ka. Dhe atë se ato t'i bëj dobi, mbetet që t'a shkojnë filmin. Mbetet për të parë. Të mos e zbulon. Duhet të kaloj dhe pak të kju Arber për të folur pak edhe për disa sukseset të tjera. Kam dëgjuar që ke pasur disa gara jashtë Shqipërisë në Rumuni dhe ke pasur shumë suksese. Po, të dielën që kaloj kishim një garë, që ishim në 16 vete më të mirë gjithë botës dhe aty zonë e vërë në 8. Dhe kjo është një arritur edhe një... Ishte një sukses shumë i madh, sepse e parë, jem shqiptari parë që kem arritur që të shketë garinë edhe legare. Se duhet me fitu shumë gara si balkanike në Europianin, më bërë profesionist, pas të me hipnë të leskene. Dhe para për mu ishte fitore që unë dhe marë pjesë. Pas të thuje, nëse unë futëm top 10 që në parë, është prap i sukses. Por unë zonë e vëndën e 8 që prap i sukses edhe me i mirë për mu. Dhe sigurisht që edhe kolegët e këti filmi, apo aktorët e këti filmi, ndjenë të privilegjuar që kanë në grupin, apo në ekipin e tyre, një përveç aktor dhe... Sa unë arbin, unë arbin e gamjoft, kam shëshëri që pare se të nisnim projektet filmike. Edhe normalisht arbin ka qenë gjithmon krau imi djath
te ky rrugtim le të sa ko keti që njësh me arbë që njësh 7 vjetë e gjysë 8 që gullim këthi që gullim këthi nga i kemi grini edhe ka njës dhe zho ok shëshëri unë le temi mirë është aso ko me video fanit shkurtra në bërre social Instagram YouTube i propozova një rol të një video një projekt filmik i shkurt, me metraj shkurt, or komedi. Me zi e pranoj në fillim se ke prasysh isha të disiplinën e një bodybuilder, edhe normal edhe s'kishe shumë një orit e pjesa e komedis. Edhe, po që u pëlqyri është masë nga publiku dhe atëherë pështash pëse mos të eksperimentëm dhe të projektet me filmike me metraj gjatë. Dhe nga filmi parë dhe tashi, dhe sa të kena kismet me bo filma, Arber, Gjemali, Inshallah do jemi bashkë në rrugtim sepse aktualisht është dhe producent ekzekutiv i filmit. I filmit. Selma ka pasur në një moment të veçantë apo interesant gjatë këtij filmi që do kishe dashur ta ndash me publikun ton, që të kalon më shumë mbresa e që nuk do ta harosh asnjëherë. Sigurisht gjithë filmi është i bukur, por më duket në një moment i bukur që kalon. Gjitha momentet. Unë falenderoj shumë edhe ekipin e mrekullueshëm që ne kemi pasur gjatë xhirimeve. E gjithë kolegët, aktorët, unë nuk e kisha, do me thënë, nuk isha shumë qefë që të ndaja skenu me Mariana Kondi, po të shikojmë. Po e mendoja, faktikisht, të gjithë që s'kemi, gjë nuk kemi asë një moment bashkë aty në film, por bërë shumë i që bërë falenderimi, sepse në vërtet jemi shokë, por tjetë duhet të thuash falenderit si që shmariusi në këtë mes, sepse të regon edukatën dhe kulturën, ku ne paka shumë nga ka rëshkitur si vënd, nuk e gjejmë dot këtë gjë. Dhe për kjo është për këtë është merit Mariusit, është merit që edhe i gjen dhe pikat në atë në gjetjen e të kastit të ne përveç se jemi miq dhe koleg, po Mariusi është vërtet një djalë shumë i talentuar. Dhe thonë është mjeshtër i batutave. Bëjmë skip të pjesën. Bëjmë skip. Po priteni këtë pjesën. Bëjmë skip të pjesën sepse nuk jam virale në TikTok etj. Janë batuta që janë pëlqyer nga të gjithë. Momente të bukura ka pas pafund. Momentet unë faktikisht jam tip që e shijoj më shumë momentin duke punuar me pozitivitet edhe me pasion, po dhe duke qesh. Ka pas momente që ne na ka kapa i gazi dhe nuk mundeshim do të gjironim skenat, ka shku dubli disat. Dhe ka pas momente deri në orën 2 e gjysë natës që ne nuk kemi vazhduar do të me bërë një sken pa qesh. Ka pas momente dhe me behar merën pa tjetër, se të kesh beharin një sken, normalisht ato mimikat e zmaduarat beharit bëjnë që qeshësh detyrimisht. Jo, ka qenë vërtet një... S'ke përgun skenat me landën, dhe përse dhe dhe kështë shku 20 dubla në një... Ja, pra të falë dyshin. Në një plan. Se keni në plan që të bëni dhe falë dyshin, apo? Jo, për momentin, le temi, kam një projekt tjeder të cilës, si që thash pak më parë, kam baruar së shkuar i skenari. Êshtë komedi, aksion, dhe normalisht shpresëm që shumë shpet njësim gjërimet për këtë projekt, dhe përfëtëve për një falë dysh dhe shofim si kërkesat e publikut. Si të tje? Por që për momentin, unë e kam dhe skenarën e falit dy, po dhe më dhe në kanë ca filma që nuk bajnë më shumë se sa një projekte, kuptonë, sepse duhet tjetë diçka shumë e fort dhe shumë, le temi, dyfish më fani ose më produktive se sa pjesa parë që t'japi impact, sepse që ndodhë, zakonisht ndodhë që në pjesë dytë shumë filma ngelin klasë, kuptonë, sepse nuk janë ashtë, nuk japi në të lojë impact si që e filmi parë, apë të lojë emocioni si që e filmi parë, dhe për ne e them që o të bëtë diçka shumë më e fort se sa pjesa parë, ose së të bëtë farë. Nga ato përshtypje që ka marrë nga publiku, nuk besoj që të tjetë diçka edhe më shumë e bukur se kjo e para, sepse vërtet pas ka qenë një, që unë pritet të shosonte, një film i cili ka lënë shumë përshtypje në shoqërim tonë. Pa fund, madje një djalë i ka shkruar Mariusi dhe ka ardhë nga Zvicra me familjen për të parë filmin. Imagino sa kërkesa ka kjo film dhe sa buj ka bërë, dhe nuk është buj kotë, është një film që të bënd të qeshësh me lotë. Dhe është nga fillimi deri në fund që të mban. Filmi ka komponent dhe ka gjërat shumë interesant. Si ngjarja, si faktet, si i bëri, si film, si muzika e filmit, është shqiptare. Filmi duhet jetë shqiptar, filmi duhet jetë shqip. Dhe kjo është për flasë në gjuhën e një profesionistit. Kështu që këtë merit e ka ky film që është film shqiptar dhe është i realizuar. Sepse gjokush e gjen veten tek ky film.
ka një nostalgji, le të themi, për ato jetën e fshatit, për ato metodikat e përditshme, për ato rutinën e përditshme, le të themi, të fshatit, katunit përgjithësi, por edhe të jetës, do të thonë, bëhet një miksim midis jetës urbane dhe jetës rurale të një personi, do të thonë. Edhe këto prezentohen si njëshme me njëra tjetërën për publikun, do të thonë, që kanë ato njërës që sot janë përshtat me jetën e qytetit, por që kanë lënë pas krave jetën ku janë rritë, si që është fshatit, do të thonë, që një pjesë e mirë, jona, përshqit dhe mu, bim nga fshatit dhe normalisht kemi e të nostalgjit, sa do që jeta evoluon, ne prap kemi e të kujtimet e bugre të femiris të fshatit, të unë të kam siel. Dhe mendoj që këto kanë qenë komponentet që i kanë dënë, e kanë atë reakcionin kimik të komedis të publiku, të me thonë, para është ajo këthimin pas në kohë me nostalgjine e fshatit, jetës fshatit, e dyta ka qenë pjesa e aktualitetit, si që është fenomeni Landës me motor. Po, me motor. Edhe pjesa tret, pas taj është pjesa e letemi romansës e të gjyrave që zhvillot. Gjithashtu, unë do me thënë kam patë mundësin që të këndoja dhe këngën e filmit, dhe ne falenderojmë shumë Stinën, producentin, që ka realizuar një material të mrekullueshëm, që ka prekur zemrat e shumë njerëzve, faktikisht. Kënga quhet Falli, kënga e filmit, kështu që e gjeni në YouTube. Ajo që më shumë më le përshtypje me që flasim për Modestin gjatë gjithkohës, që regjisori ka arritur që t'i sjellë të gjithë aktorët, domethënë të këtij filmi në tetov, sepse kemi pasur raste kur kemi parë filma të tjerë ku nuk kanë qenë të gjithë aktorët pranë publikut, kështu të bëjnë fotografi, të përshëndeten me publikun, domethënë kanë qenë vetëm në filme dhe është ndjekur filmi nga publiku. Faktikisht për te gjithave, misioni im ka qenë, le themi që në fund të filmit, gjithë njëri tjetë i knashë, pa për jashtim. Normal, që ka njërë që e ka në të keshën në vetën e vetë, do arrinë diku që të kryojnë ato hatërmbetjet me dikët tjetër. Por parën si, për ashtë kohë sa ti je pozitiv i grupit, ti je, le themi, fryma e mirë e grupit, normalisht, përderi sa unë jam menageri kësaj që leta të quajmë, unë kur nuk e kam treguat të nivellin tim apo potencialin tim set apo në menagerim, unë jam njësoj me tjerët, ashtu si dhe Arbri. Më thonë, ne kemi një produksion që kur punojmë jemi të barabartë gjithë, nuk du të ketë parë të fundit, e kuptonë, dhe i kam kërku diçka në stafi tim, që në gjërime, që ato loj gjohet në dhe mos marim asgjë personale. Debate, gjona, që mund ndodhë, për shqyrëzohet s'ka ndodhë, po që edhe sikur ndodhë, që mos meren personale, ku përnëse, këshu fillën nga tërmbetit e vogle, fillën të pasaret zmadhot i përbolizohet, që edhe, fillën më rira dhe këto. Dhe falë zotit, alhamdulillah që me stafin, me gjithë pa preashtim, sot i këzojmë respekt për një tjetë, du di shumë një që projektin e radhës që të njësë, unë i kam gati. Dhe kjo është plus i madhë. Dhe themi me këtë të kadares të thjeshtë, dhe në madhështi. Pikrisht, prandaj dhe bëra, jo rastisht pyetje generale, sepse nga ka ndodhë raste kur është faqur ndo një film dhe nga kam premtu, do me thonë, kam premtuar që të gjithë aktorët do t'jenë, dhe njërzit kanë ardhur sigurisht për t'i parë aktorët, dhe në fund nuk kanë ardhur të gjithë. Shiko, ndodhë që... E shumë një pozitivitet të kjo pjesë. Ndodhë që nuk vinë do t'gjithë, sepse normalisht kanë angazhime të vetë profesionale, dhe nuk është për t'i vënë fajë, sepse për shemë korespondojnë datat që a i ka angazhime më të rëndësishme se sa pjesëmarrje në një premier. Dhe normalisht, tu duhet gjithë koha përpajtë. Marjana Kondi, për shemë, më në përsoj faljën, se Marjana, dhe më të erdi nga djeka ardhë, më bramë ka ardhë nga Parisi, dhe sot me ne premjera, që normalisht shumë e mundimshme. Edhe Arbri, po unë në Arbri nisha normalisht, se normalisht jemi bashkë si në film, si në profesionin e Arbri, drugtimin e Arbri, ishëm në Romani, nga Romania, direkt e erdhë me umore me organizimin e gjës. E më të thash, pas edhe nga në tjetër, se ilma, që mund kjetë jo shkolla, jo angazhime tjera, po prap, to janë, le temi, merita që i këzojnë të personat gjithë që lenë punë të vetat dhe fokusohen të ajo që quenë primarë. Po, me një të dëmëdhëm të krisht, tu e kisha, se kjo le për të përshëndetur. Duhet të japim më shumë dhe këtu në tetov, sepse shqiptari jemi, fundë-fundit dhe unë është era parë që vi edhe që do shikojmë në publik, bile më ndje unë mendoja, i thoja dhe këtër që më njojnë njerëzit apo jo, sepse po ju e shikojnë i televizionat tona, vërare, që më njihnit, kështu që kemi shumë dëshirë që ndoshta të bëjmë edhe një pjesë teatri, ne këtu falenderojmë Ilirin shumë, miku në Mariusit që aju bësit tuash,
Në Hajmeria Group që mori distribucionin e filmit në Tetovë dhe në qytete ndryshme shqiptare të Maqedonisë. Sot është Tetova është vetëm hapja e premiera e parë e filmit, sepse do jetë edhe në qytete tjera të Maqedonisë. Këtu e kishte domethënë pyetjen e radhës. Do të jetë edhe nëpër qytete tjera të Maqedonisë ditën e vit? Në çdo qytet që ka shqiptar, domethënë, mundemi mundu që të organizojmë, le të themi, nëpër pallatet kulturës ose institucione ndryshme që të shifet të shfaqet filmi. Kështu që jemi çdo ditë në qytete ndryshme të Maqedonisë, ku ka shqiptar. Me tjenë se përmendëm publikun shqiptar dhe publiku shqiptar është i njëjtë gjithkund, për me gjitha cilë është a impakti që ju e vlerësoni, që ky film ka lënë letemi në Shqipëri, të publiku shqiptar atje dhe cili është impakti që e shifni tani për tani këtu në Tetovë, ose në Maqedoni, apo është i njëjti? Mund të jetë i njëjti, po mirë, do ishte sikur të jepesh e sot filmi, edhe pasaj mund të flisë nuk unë, unë nuk dita japë këtë përgjigje. Me gjitha të mendoj që është njëjtë, sepse a i faktu që ka bërë filmi në shoqëri, në përgjithësi, është... Pa tjetër që është njëjtë, që duhet tjetë i njëjtë. Shko, këtë film është për te dialektit, për te followers, për te pozitës geografike, Tiranë, Tetovë, më the thash, nuk besoj se ka shumë ndryshim, sepse kisha të ftuar në premierë disa miqtë e mi, të cilët kisha ardhur përmjet një miku ton, një aktori të filmit Leonard Truni, kisha ardhur nga Anglia, po sa fat, domethënë anglisht, po që kisha ardhur në premierë të filmit në Tiranë. Shikonin filmin dhe qeshnin, pavarësisht se nuk ishte me subtitles, nuk ishte përkthim të filmit, po thjesht qeshnin dhe qeshnin vetëm nga gesturat që bëheshin nga aktorët. Kishte komedi dhe domethënë le të themi edhe pa kuptuar gjuhën, pa kuptuar të folurën, domethënë vetëm mimika, gestura, më tash shkakton një impakt të qeshur. Sigurisht. Albert, do të vazhdosh të marrësh pjesë në për filma të tjerë në të ardhmen? Nëse sigurisht nëse do të bësh pjesë nga ana e regjisorëve? Vetëm nga ana e Mariusit regjisorit, nga ana tjetër. Jemi bashkë, por as unë s'kam shef për shembull, sepse tash ne jemi tim, jemi skuadër, ekip që nuk mund të momentin që ndajmë nga Mariusi, pse s'ka si gjë të keqe, po sigurt thot një regjisor tjetër, nuk do shkosh? Jo. Unë ja kam thonë faktikisht Arbit. Unë kam thonë dhe nuk e përmej. Arbit ja kam thonë që du t'i japim mundësi tjera. Në momentin që hesh ndër nga Mariusi, hesh ndër nga karriera filmit. Vazhdoj profesionin tim pa diplomë. Kjo është, do të thotë që ne kemi shoqëni, sepse më tash unë kam shok familje për vitesh, thonë dhe unë shumë pak shok kam afër. Edhe le të themi ato pak shok që kam duhet ti marrë shumë pranë dhe normalisht të suportojmë njëri tjetrin. Çka kena ne, çka ka mund ta ketë shokët, çka ka shokët, ta kemi në aspektin e gjërave materiale më tetosh. Edhe le të themi një person ose një individ të shkputet nga hallga e zinxhirit duket sikur gjithë gjë priset, e kupton. Edhe për fat keq ka pas shumë nga ato që le të themi i ka rrëmbyer ajo suksesi, fama, më the tash kanë harru ku ishin edhe me kë ishin dhe kanë vazhduar vetëm dhe normalisht kalon njeriu me një mallësi që s'është do të thonë virty cilësi ajo vesi apo e keqja më e madhe e njeriu është me një mallësi jashtë. Nuk kam shef, edhe uroj shumë që mos kem fat tillë, por që inshallah jo, se normal e kena vetë dorat pjesë që të kalosh në një fazë me një mallësi dhe të harrosh me kë ishe deri dje. Kjo është shumë. Ne kena pas histori filmin e parë, që nuk do të rregoj të ardhmë, më bëu dall. Filmin e parë ne imagjinoj kishim, ja që kishim investuar vetë. Edhe arriti puna, do më thënë, kështë edhe në fazë definimi, më thëtë, tash përgatitje fizike dhe ishte një avresht, po hanim molto një ditë, e kupton, aq keq ishe me budgetin, po hanim croissant, e kupton, dhe unë shikoja i të qeshja, sa të manë, atë manja 10 minuta i croissant, i to që arë, të janë gjona shumë fani, po që du të dem që për te për një specifa, tani ne i kujtëm si historit. Êshtë gjemë bukur, është kjo, matësi, gravidenti, paka paka dhe i la. Nga filmi filmi që vërëzëm që duke hangër mishin e për restorante, e shumë do për sanduicet, ke pizzat, në fund, ke croissant. Ka qenë dy ditë para premierës filmit, ajo? Ja, se dy ditë kena hangër croissant. Nese, keni pasaj më mirë, ta shi e shohën, me kemi këtë film, jemi shumë okej. Shiko, të histori të regohën.
Të ishte rritë regonë për efekt komedia, jo se... Po, sigurisht, da, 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 sepse edhe se kërë e qënë palik, prapë se prapë bashkër e qënë, kërë asanë e mdashën për gjysë. E për kjo është e mesajji që në fakt gëllë nga puna e tipore të të një organi. Luma ato që kanë shokë mirë afer, e më vërtaj njerëzë me sukseshën, nuk janë asë ato që kanë shumë lek, asë ato që kanë shumë fama, asë ato ku di gjonë që atë që mdoj benefite shkenë. Njeriu më me fat në këtë botë sot është ai që ka njerëz të pastër, të sinqertë, të shoqëri. A duhet të ndiqi kaj Lego Marius? Lego duhet se un jam tip që në çdo target që kam jetën time Lego në kam tretësor. Po i vin. Jo primare, ëh? Jo absolutisht. Jo primare, fare të biles shumë vetëm kam një shok tjetër shumë mirë Vani. Më thotë zakonisht, o vlla, më të mirë që keni s'ke për të bëhë hajër, sepse thotë, domethënë në çdo bisedë që bëhet nuk flas kurrë për lek. Un flas për punën. Suksesi, gjohet, pëlqejet, më thejet tash, qoftë të filmi, qoftë jashtë filmi, të kuptonte. Vani ndërkohë është aktor aty, po është dhe tregtar në jetën e përditshme kësaj, prandaj ja thotë këtë një pjesë. Bëhet çik biznesmen thotë, më vëlla, unë jam e shoj veten tek pjesa e artit. Du të performoj, du të jem tek pjesa e artit edhe ajo që kam target kryesor, parësor është unë të krijoj audiencën time dhe mos të zhgënjin produktet që sjell. Pastaj leku do vi. Do vi pa tjetër. Me ja të sheshen e copë tomë në tunë dhe u kry. Jo, jo, duhet është e vëzë, sepse ka iku njërzimi, ka iku në rrasësi. Komunikon, si jeton, inatet, zilia, gjithë qka është shkëtrutu dhe pandaj nuk duhet kjo është që të panu që është. Nga gjonat, sepse unë e kisha me vërtem, falë që ndërpresë, unë e kisha me vërtem në aspektin që se kam legun parsor. Por duhet them që duke pas legun parsor, shumë njërës denigrojnë nga parimet, nga sjellja, nga feja, nga morali, nga digniteti, në përkëmbi çdo lloj gjëje vetëm për të arritur atë që kanë lekë. Tash unë më urtej që s'e kam parasor lekën, por zotë që s'e duk. Sigurisht. Po ama unë kam parasor, kam moralin tim, kam fenë time, familjen time edhe pjesat që më ngrohin mua shpirtërisht para materiale, mirës materiale, e kupton? Normalisht gjithë duan lekën, por kush punon në një fair way, domethënë një mënyrë të nderueshme, unë jam te halalli, sepse normalisht unë lidh çdo gjë me fenë, me besimin dhe pra shkolla është halal, gjithë duan lekën. Edhe unë kam qef lekën, por vi në mënyrë halal që t'ja shijosh frutet. Se normalisht, jetëm një kohë që njerëzit qasë bëjnë, është i shprejë që t'u dhe dhe më pare. Gjithashtu edhe në artistët nuk është e mendojmë lekun të pare. Në është pasionja, ishë në ashtym për para që të bëjmë atë më të mirën tonë dhe të marim feedbacku nga njerëzit. Sigur, se jo, ajo për shkupja që... Kushte, unë nuk kam maritur atë gjë, unë dua paran, sepse gjitha këto i kam kaluar, edhe unë jam dalë pension dhe pak. Ishte ashtë për fanë. Ti e donë paran, për një fair way, se si që du dhe unë. Pa tjetër, ishte fanë. Dhe e të tregoj që jam shumë e madhe në moshë, kështu që ikive. Milithat Marjana, me tjenë se jeni një aktore e sukseshme, cilët janë ato elemente që një aktore bëjnë të sukseshëm edhe gjatë kote që ndroj i pëlqyër nga publiku? Ju e si e vlerësoni? Nuk është e letë puna jonë. Duhet të kesh atë kulturën, duhet t'jesh e letëzuar, duhet t'jesh e shkolluar, duhet t'jesh mirë me një familje të mirë. Baza është familja, për mua. Duke patur një familje të mirë, po them me superlativa i familje, wow, se një familje të mirë që të mirë kupton, që shkon mirë, të gjitha gjërat bëhen. Ato punë të ecin paralel, si me profesioni, si me familjen mirë, ecin të dyja paralel, sepse të dyja ngërshetohen shumë bukur me njëra tjetrën. Duke patur dhe unë i kryt sa gjëra që thot Mariusi në drejtimin e fes, po nuk kam maritur akoma të besoj plotësisht si puna e, se i kemi ca besimtar këtu që e duan këtë besimin e... Dhe më thonë janë tamam, si besimtar, si që uen ju besimtar? Praktikant. Unë nuk është se besoj e shumë, por duke zbatuar ato gjëra që thash pak më për para, më ka dalë mirë. Dhe për të gjë më vjen mirë kur e shikoj këtë tek njerëzit që më duan, më respektojnë për punën time. Unë nuk mbaj mend rolet në teatr, në film, në show, televiziv, në këtë gjë. Mua më janë bërë shumë, por më pëlqen kur i dhe me të rinj, sepse marë energjinë e tyre. Japi me marim, jeta është e bukur me një mardhënje të mirë. Ndërko që Marjana është ajo energjike ajo që na jep energji gjithkohë. Se më pëlqen të jetoj në dua jetën, më pëlqen shumë. Më pëlqen shumë me gjithë shka që ka ajo, edhe me vështirësit. Do më thënë, unë thash ato që tha Mariusi pak më parë, që nga morto, edhe deri të kjo gjëja e bukur, këshu që edhe unë. Bile, këtë film kam patur, me kam patur gogja të mbarë, si tuar, sepse me njerë në bas një reality show që isha,
tek ferma, unë shkova në Boston, mora dy çmime aty, isha në Paris, janë bërë sebeb këta që vëdhe falen, lutën për mua, dje që erdha, do më thënë e kam patur shumë të mbarë këtë filmin, kështu që do filloj që të besoj nga pak. Nuk e dini se Mariusi kishte ndonjë reagim pak më herët kur folëm për ato elemente të cilët e bën një aktor të mirë, le t'i themi, dhe të pëlqyer nga publiku. Jo, vetëm se e ke po të njëjtë mbindje me siguri si Mariana që un para Mariano zgjedh thjesht. Oh, sa. Kjo ishte edhe më bukur. Kjo ishte edhe më bukur. Jo, unë kam pas edhe shkoj të thjesht se e ke dhënë këto dhe mbyllim sepse duket sikur po i thurim lavdë dhe njëri tjetër. Jo, po mi po është realiteti. Shiko, profeti Alayhis Salam, profeti Muhammed Alayhis Salam ka thënë shprehni dashurinë, shprehni mirënjohjen njëri tjetrit, a kupton? Edhe le të themi dhe kjo është mirënjohje që ne po tregojmë, do normalisht jo unë po çdo njeri dhe çdo aktor që është në moshën time. Para Mariana Kondit, para imazheve si Mariana Kondi dhe para karrierës që ka Mariana Kondi dhe çdo artist tjetër që është në hapat e Mariana Kondit apo në nivelin e Mariana Kondit, ne duhet të heshtim. E kupton, kur flitet duhet të heshtim. Patjetër kur kërkon puna, le të themi se unë desha kam dhe statusin e skenaristit, regjisorit dhe ke pasur prapë më pëlqen të kem një ndërveprim le të themi të dyanshëm. Qoft nga t'japi marr ide nga Mariana, qoft t'jap di ide të mia, domethënë që deri sot ja kemi dalë mjaft mirë. Sepse Mariusi apo të gjithë ne që jemi këtu, ku ne jemi në mundrim edhe një natë të tërë, duke ndënjur të katërt bashk, duke patur një familje të mirë, duke patur disa gjë na jemi rahat. Besimin tek bashkëshortët tan është një besim goxhaj madh. Dhe ajo të bën që ti të punosh kollaj. Kurse Victor Hugo ka një shprehje të bukur, thotë, kur unë thotë, dëgjoj hapat e forta të policit në kaldrëmet e Parisit, se Parisi ka kaldrëme, krak, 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 ulem thotë dhe punoj i qetë. Kështu që e gjithë bashkë kjo lloj gjëje, kjo është domethënë tek qetësia shpirtërore që ne gjithkush nga ne e ka. Dhe prandaj jemi rahat, bëjmë humor rahat, rrim bashkë, nuk e kemi problem sepse e njohim shumë mirë njëri tjetrin. Kemi shumë mirë, kemi besimin më të madh tek bashkëshortët tanë. Dhe nuk ka gjë më të bukur sa të kesh një besim të mirë. Dhe besimi çfarë është? Është feja, është ndërgjegja e njerëzit. Kështu që pa dashjen e dalim të gjithë tek kjo gjëja. Selma, cilin do të ishte ai mesazhi yt me cilin do ishte drejtuar publikut tetovar, qoftë për sonte që tiem ta shohin këtë film, por njëkohësisht edhe cilin do të ishte ajo porosia me cilin do ishte ajo porosia që do të kishin dashur ta dëgjojnë qytetarët e Tetovës nga një aktor e këtij filmi. Atëherë, unë doja të thoja që thjesht shkojnë ta shikojnë sepse filmi do t'i ngrejë humorin. Është një vitamin që të ngre edhe pozitivitetin edhe lumturin dhe shkakton shumë qeshura. E para, e dyta, doja të thoja dhe pak për pjesën e ndjenjave dhe materializmit. Ndoshta disa vajza, disa të rinj, do kusot, po, kusot është ajo çështja kryesore ku vajzat ose djemt të rinj, të reja do inspirohen dhe ndoshta do ta gjejnë atë dashurinë tek gjërat e thjeshta. Shumë e bukur, shumë e bukur. Arbër, mesazhi yt për në fund, cili do të ishte? Mesazhi im që dua të përshëndes të gjithë sportistët e të tove, sepse të gjithë më ka shkruajtur, sepse nga që Ramona dhe që jam këtu. Bravo. Që sot dhe të gjithë të jenë që të shohin filmin live, dhe të shohin një bodybuilder që aktron. Do të shohin një Dwayne Johnson version shqiptar. Ato kanë Dwayne Johnson, ne kemi Arber Xhamalin. Domethënë Amerika ka Dwayne Johnson, Shqipëria ka Arber Xhamalin, për të jemi qertë, jep dhe mesazhin frymëzues për të rritë të reja, domethënë që të jenë sa më të shëndetshëm. Nuk mund të jesh vetëm një bodybuilder, por edhe një aktor. Mund të bësh edhe punë tjera. Shkojnë paralele, ëh? Mund të bësh. Do të bëjmë palestër me gjithë, do të bëjmë palestër, unë na më merr me rregullisht në palestër, por për shkak të angazhimeve me filmin jena çik cop cop më shumë, po që do fillojmë. Marius i ka humbur sakinë, po ja Arberi tani do t'ju motivoj edhe. Po tani do merrem unë me këtë. Po. Jo, deri sot jam marrë unë me regjin me filmin, sot unë merrem me shëndetin e tyre. Unë programin e Arberit ndjek edhe komplimentat i kam mësuar të vazhdueshme për shumë bukur. Do të ndonjë ndikojë edhe në këtë. Edhe bën edhe bën ndonjë mëkat madh sepse i shkuan njerëzit pafund për i personal trainer. Po. Dhe Arbri, le të themi, ka shumë ngarkesë faktikisht, por edhe nuk do që të njihet si personal trainer, se e bën për pasion e vet, ka palestrën e vet, edhe i them Arbri, po shikoj edhe të pjesë si biznes, e kupton?
Kançin shysh. Madje ti dukesh shumë bukur, po të sugjeroj që ti shet ta mbash trupin. Ne kemi futë dhe Marianën. Marianën. Si të gjitha. Po, është shumë energjike. Arë breshën e gjizorë jo në palestrë. Në fitness. Përveç se në aktrim, të dëshirojmë dhe shumë suksese edhe në garat të tjera të cilët do të marrësh pjesë, dhe shumë çmime, të cilët sigurisht që do të kemi ndoshta në një emision kështu të veçantë kur do të flasim vetëm për këtë pjesë në profesionin tënd. Shumë faleminderit. Mariana, mesazhi juaj për në fund, për qytetarët e Tetovës? Si filmi, si ne, si populli shqiptar, familja, feja, besimi, ndërgjegja, të jemi mirë, të jemi të shëndetshëm, ta duam njëri tjetrin. Këto janë mesazhet bukura, nuk janë kështu klike. Si thua, në fakt klishe, kliko. Janë shumë të bukura, janë shumë të mira, sepse një jetë është, njeriu duhet ta shijojë, duhet ta jetojë, për fëmijët të ndryshojë, mos të thonë që ne këto jemi, po se unë kështu jam, shprehje e shëmtuar kjo. Që unë kështu jam, kaq di, kaq bëj, po nuk mund ta bëj dot. Jo, jo. Njeriu e bën. E bën, kthen për shoqërinë, për fëmijën, për familjen, për gjithçka. Kështu që populli i Tetovës ju dua edhe inshallah më mbani mend. Sigurisht që po. Edhe ndoshta shpejt të takohemi përsëri me popullin e Tetovës. Është shumë e bukur mendoj njëri si tjetër, me siguri. Marius, për në fund ndonjë porosi do të kishe për porosi, do të themi kush do t'i bëjnë derë vetës, të kaloj momente të këndshme, të qeshi, dhe normalisht të harroj pak atë monotoninë e përditshme, i ftoj gjithë që të shkojnë të shohin të film, të shijojnë këtë film dhe patjetër presim dhe feedbackun dhe përshtypjet se si duket, se normalisht për shqiptarët që jetojnë këtej në qytete ndryshme të Maqedonisë, është hera parë që ne si jemi një produkt tonin dhe normalisht jam shumë kurioz të di impaktin që do të lejë ky film tek ato që do ta shohin. Dhe për të gjithave një këshill, duajni veten mbi gjitha, duajni familjen dhe çfarë më rëndësishme, jini mirënjohës ndaj krijuesit, ndaj Zotit, fuqiplot, kështu që në moment që njeriu ka ndërtuar këndshëm këto tre elemente jetën e vet, çdo gjë pastaj është e bukur. Easy. Unë ju falenderoj shumë që kishit një ditë të ngarkuar, meqense do të jeni edhe sonte në Qendrën për Kulturë, megjithatë ndat kohë për emisionin dhe hapësirën që ndat për emisionin tonë. Ju falenderoj nga zemra. Faleminderit juve. Faleminderit. Të nderuar shikues dhe juve ju falenderoj për vëmendjen. Ju mbetet që vetëm sonte të ndiqni edhe filmin Falli në Qendrën për Kulturë në Tetovë. Bashkëdoshi jemi sërish nesër. Deri atëherë mirupafshim.